Tragedia në Himarës bardhe në detaje të reja, familia nga Tropoja ishte kthyer nga Anglia për pushime. Janë zbardhur detaje të reja në lidhje me ngjarjen tragjike të ndodhur ditën e sotme në plazhin e Potamit. Fëmia është identifikuar si vajza me inicialet IA, lindur dhe rritur në Angli. Mësohet se familia e vajzës 5 vjeç që ndroi jetë nga forca e përplasjes me mjetin lundrues jetonte prej vitesh në Angli. Familia Avdia, që pësoi një tragjedi vërtet teksa ndodhej me pushime në Himar, është me origjinë nga Tropoja.